Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Falënderojmë Allahun Zotin e gjithësisë, mirësitë, bekimet dhe mëshira e Zotit qoftë mbi dashurin e Tij dhe dërguarin e Tij profetin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. O Allah Zot, kërkojmë mbrojtjen tënde që të na ruash nga zjarri i xhenemit, e sa ti më gjallë Zot, na ruaj nga çdo gjë që mund të bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, për fjalëve, për veprave apo për sjelljeve. O Allah Zot, kërkojmë për të jetë na dorë xhenetin, e sa ti më gjallë, o Allah, na mundëso që të punojmë, të veprojmë, të sillemi ashtu siç takon dhe siç ka hije banorëve të xhenetit. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. O Allah Zot, na forcoj imanin dhe besimin, sepse është gjë e më e rëndësishme për gjithë secilin prej nesh. O Allah Zot, na rregullo punët e botës tjetër, sa ti do të jetë kthimi ynë. O Allah Zot, na rregullo punët e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allah Zot, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që me të na shtohen sevapët dhe të mirat. O Allah Zot, bëj vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të na ndërpritet një herë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. Allahu xhalla xhelalu, lutem që të jemi ne pjesë e atij lajmi të mirë, të bukur që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur tha: sa herë që besimtarët mblidhen për hir të Zotit, për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, me lajket i mbolojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, siç janë tokë, Allahu i përmend atij ku është ai, qofshim ne pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Jemi sërish në komentimin dhe udhëtimin ton mbi hadithet të cilat flasin për zemrën. Dhe kur flasim për zemrën, nuk flasim thjesht për zemrën si organ, po flasim për ndërgjegjen e njerëzit, për ndjeshmërinë e tij, për botën e tij të brendshme, për mënyrën se si njeriu i përjeton gjërat. Ky është kuptimi i plotë i fjalës zemër dhe jo thjesht ai organi që pompon gjakun, por është shumë më shumë se sa kjo. Për këtë arsye, Islami kësaj pjese i ka kushtuar shumë rëndësi që të rregullohet, të përmirësohet, njeriu të jetë sa më i ndërgjegjshëm, njeriu të jetë sa më i përgjegjshëm, njeriu të jetë sa më i ndjeshëm, njeriu të jetë sa më reflektues. Dhe normalisht nëse njeriu është i tillë, atëherë ka shumë të lehtë që ta komandojë vetveten e tij drejt asaj që kërkon Zoti, apo drejt asaj që Zoti i madh e ndalon, sepse ka marrë veten kontroll, është i përgjegjshëm, është i ndërgjegjshëm, është i kthjellët. Përndryshe njeriu shkon sa në një anë tjetër, herë rregullohet, herë prishet, herë përmirësohet, herë përkeqësohet. Dhe kjo ndodh ndonjëherë me dallime të mëdha dhe shpejt, se të jetë me dallime të vogla dhe ngadalë është normale. Por në momentin që ndodh me dallë të mëdha dhe ajo lëvizja bëhet shumë e afërt me njëra tjetrën, po edhe me dallim shumë të madh, kjo tregon paqëndrueshmëri. Allahu na ruaj, Allahu na fal. Sot inshallah taala do të ndalim një hadith i cili kërkon për besimtarit sinqeritetin e zemrës, por jo sinqeritetin me kuptimin e ikhlasit që ne flasim vazhdimisht, ai është shumë i rëndësishëm. Ikhlasi është shumë i rëndësishëm, çiltërsia, kthjellësia e zemrës, po këtu ka për qëllim për ta kërkosh diçka ti jesh i vërtet në atë që kërkon. Pra jo emocional, dhe jo momental, dhe jo pa e kuptuar se çfarë po kërkon. Ndonjëherë ne ndodhemi përballë një situate e cila na emocionon shumë dhe kërkojmë të arrijmë në atë gjë. Po faktikisht nuk është se jemi të vërtet në atë që po kërkojmë. Prekemi për një lloj situate dhe kërkojmë për Zotin diçka. Thjesht jemi prek, po nuk është se jemi të vërtet në brendësinë e zemrës tonë për atë që kërkojmë. Hadithi
flet pikërisht për vërtetësinë e zemrës. Pra, zemra kur e kërkon diçka, njeriu kur e kërkon diçka, duhet të jetë i vetëdijshëm, i kthjellët, i qartë dhe i vërtet në atë që kërkon. Hadithin e sotshëm e transmeton Sehl ibn Hanif. Sehl ibn Hanif ka ndruar jetë herët. Ka ndruar jetë në vitin 38 të Hijretit. Dhe xhenazën e ka fal Aliu radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe ndryshe nga xhenazet e tjera, ja ka fal xhenazën me 6 tekbire. Kur ka dhënë selam Aliu radhiyallahu anhu, e kanë pyet. I kanë thënë, po ç'ne që ja falë xhenazën me 6 tekbire? Tha radhiyallahu anhu, innehu kana bedriyan. Ka qenë prej atyre që kanë marrë pjesë në Bedr. Kështu që njerëzit e Bedrit nuk janë si njerëzit e tjerë. Sehl ibn Hanifi ka dhe një histori interesante shumë. Historinë e Mësyshit. Gjithë bëse sillën ndërmend atë ngjarjen ku një sahabi po lahej dhe një tjetër e shef. Edhe tha, s'kam pasa kështu trupin e herë. Dhe në moment, ky është personazhi i ngjarjes, smuret dhe bëhet keq. Dhe hipën temperatura dhe i mbushet trupi me puçra. Derisa shkon situata tek pejgamberi alayhis salam. Thot, kush e ka parë, ka folur kush? Thot njëri prej sahabëve, unë, thot pejgamberi i Zotit. Dhe tha pejgamberi sa se atë fjalën e tij të njohur, ala ma yaqtulu ahadukum akhahu. Pse ndonjëri për jush bëhet sebeb për të vrarë vllajën e tij? Ala hal barrakt, pse nuk e përmend Zotin kur e pe? Pastaj urdhëroi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të marrë abdesin e Mësyshit. Dhe urdhëroi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të hidhet uji Sehlit nga mrapa, pa diturinë e tij, pa qenë ai vëmendshëm se çfarë po bëhet. Dhe u shërua, thot, sikur mos të kishte asgjë. Normalisht kjo ngjarje ka brenda disa gjëra interesante. E para, vërteton atë që ne i themi Mësyshi, dhe normalisht çështja e Mësyshit është cekur në Kur'an, cek, domethënë është dhënë një sinjal për të në Kur'an. Është përmendur në hadithe, pra në fjalët e pejgamberit alayhis salam është qartë fare. Mësyshi është i vërtet, Mësyshi e çon njeriu në varr, Mësyshi lun malin, Mësyshi shuan malin, etj. Për hadithe të cilat flasin, më shumë të që vdesin në ummetin tim për njerëzve vdesin për Mësyshit, etj. Për haditheve që tregojnë se Mësyshi ekziston dhe ka efekt. Dhe normalisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë edhe orientimet se si njeriu mund të shpëtojë për Mësyshit, duke bërë sebepet përpara, po edhe nëse i ndodh Mësyshi se çfarë duhet bëj. Dhe në këtë rast dietarët e trajtojnë si rastin kur dihet personi që ka marrë Mësysh. Edhe pranon që të marrë abdes. Nga kjo kanë thënë dietarët se Mësyshi është dy llojesh, Mësysh i jashtëm edhe Mësysh i brendshëm. Në Mësyshin e jashtëm veprohet siç ka ardhur në hadith. Çdo thot Mësysh i jashtëm, pra efektet e Mësyshit janë të dukshme dhe jashtë trupit njeriu. Dhe sa Mësyshin e brendshëm veprohet në të njëjtën mënyrë, mirë po personi duhet pi edhe pak prej ujit të Mësyshit, pra nuk mjafton thjesht hedhja e ujit Mësyshit mbi trupin e tij, po edhe duhet pi prej tij. Dhe normalisht dikush prej dietarëve të kësaj kohe i bën një interpretim shkencor çështjes Mësyshit. Fakti që çdo njeri ka, si më thon, energjitë e tij, rrezatimin e tij. Nganjëherë njeriu për shkak të habitjes, ose për shkak të dashurisë, ose për shkak të zilisë, që është shkaku kryesor i Mësyshit, godet të tjerët pikërisht me këtë lloj rrezatimi apo atë që Zoti më ka krijuar tek çdo njeri. Për këtë arsye vjen edhe kurimi me të njëjtin shkak. Pra personi i cili është bërë sebeb
atëherë prej ti duhet diçka që ta nxjerrë këtë të keqe nga trupi i tjetrit. Nga kjo kanë thënë personi që merr mësysh është njëri për dy njerëzve. Ai i cili pranon që të marrë abdesin që tham, dhe ai i cili nuk pranon. Ka njerëz që e marrin për ofendim për shembull. Po të thuash, ora dyshoj se mos më ke ngur djalin mësysh. Ndoshta deri në ditën e Kiametit, po të jetoni të dy s'flisni më me njëri tjetrin, se e merr për ofendim, kujton se ndërkohë që është gjë normale, ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nganjëherë njeriu han mësysh edhe prej dashurisë madhe, prej habis, pra nuk është kusht patjetër që ka një inat për brenda dhe e hëngri mësysh. Në rastin e parë kur dihet personi dhe pranon që të marrë abdes, shkohet tek abdesi më i mirë i mësyshit. Abdesi më i mirë i mësyshit është larja e gojës dhe e hundës në një enë dhe e fytyrës, larja e bryllave, larja e gjunjëve, vetëm kupa e gjunit dhe majat e këmbëve. Dhe e brendshmja e rrobës që prek trupin e tij në brezin e tij. Të gjitha këto lahen në një vend, edhe me të goditet njeriu, pra i hidhet njeriu që është marrë mësysh. Pra në shpinën e tij, duke u larë ai për shembull, bashkëshortja e tij ja hedh në mënyrë që t'i dalë mësyshit dhe goditja për mësyshit. Nëse është e pamundur kjo ose njerëzit nuk e dinë këtë formë të mësyshit, të abdesit mësyshit, atëherë shkohet tek abdesi i zakonshëm. Thjesht merr një abdes të zakonshëm, edhe ajo bën efektin. Nëse njeriu është për atyre njerëzve që nuk pranon ose nuk i thuhet për shkak të paraqykimeve, për shkak sa i mund të emocionohet dhe mund ta marrë për keq situatën, ose i thuhet por nuk pranon me marrë mësysh, atëherë në këtë rast shkohet tek gjurmët e tij. Që do thotë, nëse ai ushqehet me diçka ose pin diku, dhe çfarë tepron prej ushqimit të tij apo prej të pirës së tij, merret, hidhet në ujë të kënduar ose të pakënduar, nuk ka problem, dhe me të lahet personi që është marrë mësysh. Nëse kjo është e pamundur, atë shkohet tek gjurmët e tij. Për shembull, ka prekur derën ai për shembull me dorë, merret një rrobë e lagur dhe fshihet me të doreza e derës që ai ka prekur. E rëndësishme me diçka nga ai, nëse nuk dihet personi që ka marrë mësysh. Kemi çështjen tjetër, që është prapë dy pika. Nëse dihet, veprohet siç tham, po nëse nuk dihet personi, atëherë nëse nuk dihet personi që ka marrë mësysh, atëherë thjesht bëhet ato kënimet e nevojshme për mësyshin. Dhe ilaçi më i mirë për sa i përket kënimit për mësyshin, nëse është fëmijë, është lyrja me vaj ulliri të kënduar. Një lyrje me vaj ulliri të kënduar për fëmijën është më e mirë se sa kënimi shumë i gjatë. Të për ilaçeve më të mira për sa i përket mësyshit është kënimi i kulu vallahut, edhe kënimi i kulu udhu birabil felekut, kulu udhu birabil nasit, kënimi i ajetit fundit të surës El-Qalem, ajeti kursi, dy ajetet e fundit të surës El-Bekare, Elif Lam Mim dhe El-Fatihaja, e nisa nga fundi. Pra Elif Lam Mim, El-Fatiha, Elif Lam Mim, ajet kursi, dy ajetet e fundit të surës El-Bekare, fillimi i surës El-Mulk, 5 ajetet e para të surës El-Mulk, ajeti fundit i surës El-Qalem, Qul huwallahu, po më shumë Feleku edhe Nasi. Edhe duat që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahumma rabbun nasi adhhibil ba'sa washfi anta ash-shafi la shifa'an illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. E të tjera lutje që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë për rastin e mësyshit. Nëse nuk dihet personi, të gjitha këto i tham nëse dihet, nëse nuk dihet atëherë bëhen këto kënimet, lyra me vaj të këndum, edhe inshallah taala, por sidomos për fëmijët, shumë e dobishme, dhe me shpresën e Zotit largohet e keqja. Normalisht kur njeriu është i ruajtur dhe i mbrojtur me namaz, me dhikrin e mëngjesit dhe darkës, nuk loz në çështjet e halallit dhe të haramit, Zoti i Madh e mbron
edhe e ruan. Nëse bën, siç thash dikën e mëngjesit të darkës, kënon ajetin kursi para gjumit, kënon ajetin kursi në mëngjes, kujdesi i tij ndaj namazit, kënimi i dy ajeteve të fundit të surës Al-Baqara, falja e sabahut me xhamat, falja e yacis me xhamat. Gjitha këto janë shkaqe që Zoti i Madh ndihmon njeriu që të dalë nga problemet, të ruhet nga problemet e mësyshit. E nëse e ka zënë mësyshi, atëherë kënon ato surë që ne i tham, i fryn ujit, këtë ujë e pin, i fryn vajt, me këtë vaj lyhet, po feleku edhe nasi kanë efekt të jashtëzakonshëm. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ma ta'awwadha muta'awwidhun bimithlihima. E rëndësishme, kjo ngjarje ka ndodhur mbi këtë sahabi, i cili transmeton këtë hadith. Hadithi i cili është, thot, men sa'ala Allah ash-shahadata sadiqan min qalbihi, ai njeri që kërkon prej Zotit gradën e shahidit, sadiqan min qalbihi, duke qenë i vetëdijshëm dhe i vërtet në atë që po kërkon, do të japi Zoti xhalla xhelaluhu, a'tahu Allahu manzilat ash-shahada wa in mata ala firashihi, do të japi Zoti gradën e shahidit edhe nëse vdes në shtratin e shtëpisë së tij. Ajo që është interesante në këtë hadith është fjala e pejgamberit alayhis salam, sadiqan min qalbihi. Sadiq. Pra ti je i vërtet në atë kërkesë që i bën Zotit. Ti e ndjen, e kupton, je i vetëdijshëm se ç'do thotë kjo lloj kërkese dhe dëshiron që Allahu ta plotësoj këtë lutje dhe këtë dua. Pra jo një dua që thjesht thuhet, o Zot, lutem ty që të më japësh gradën e shahidit, edhe faktikisht ti je i ndrojtur në vetvete dhe si i sinqert në atë që kërkon. Jo, ti duhet të jesh i sinqert në atë që kërkon prej Zotit xhalla xhelalu. Ajo që është interesante në këtë hadith është fakti që tregohet rëndësia dhe vlera që ka grada e shahidit në Islam. Mas pejgamberëve në shkallë, tek Zoti i gjithësisë vjen grada e shahidllikut. Dhe normalisht kjo është një gjë që Kurani është i mbushur me të, dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam janë të shumta. Dhe normalisht njeriu i lutet Zotit mes tij dhe Zotit për t'ia dhënë këtë gradë, sepse është një gradë që vjen më njëherë mas gradës pejgamberëve. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh në Kur'an kur tha ulaika alladhina an'ama Allahu alehim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. I ka përmend Allahu xhalla xhelaluhu si njerëzit ndaj të cilëve Zoti ka derdhur mirësitë dhe begatitë e tij në botën tjetër, në xhenet. Allahu mbi të gjithë xhenetlit ka derdhur mirësitë dhe begatitë e tij, po faktikisht këta janë më të zgjedhurit e Zotit dhe më të veçantit në xhenetet e Zotit. Dhe një nga këto shkallë është shkalla e shahidllikut. Dhe normalisht kur themi shahidllikut, nuk kuptohet atë që Islami konsideron shahid dhe jo atë që mbahet një ligjërat apo dikush emocional apo dikush me problematika flet o burra se u hap dera e xhenetit apo hap dera për të rënë shahid e tjerë tjerë. Ne nuk flasim për këtë lloj kategorie, ne po flasim për çfarë ka thënë Islami. Pejgamberi sa sa ka thënë men qutila duna malihi wa nafsihi wa irdihi wa dinihi fa huwa shahid. Ai njeri që vritet duke mbrojtur fenë e tij, duke mbrojtur pasurinë e tij, duke mbrojtur nderin e tij, duke mbrojtur veten e tij, tek Zoti shkruhet si shahid. Ose pejgamberi sa sa në një rast i pyeti sahabët dhe ju tha, çfarë konsiderohet shahid tek ju? Tha në pejgamberi Zotit, shahid ata që vdesin në luftë kundër armikut. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, idhen fa qalil. Atëherë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sipas kësaj logjike që ju thoni, shahidët nga ummeti im do të jenë shumë pak. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai njeri që e zën ndërtesa është shahid, ai njeri që mbytet është shahid, ai njeri që vdes nga flakët është shahid, ai njeri që vdes nga smundjet e barkut, që thonë sot për shembull smundjet e pashërueshme, është shahid, ai njeri që vdes për shkak të aksidentit është shahid, ai njeri që e zën ndërtesa, është përmend hadith
ai tek Zoti shkruhet shahid, gruaja që vdes në kohën e Leonis, gjithashtu shkruhet tek Allahu xhel xelaluhu shahid. Puna e shahidllikut, dhe këtu ka një lloj keq citimi mbi faktin pse grada e shahidllikut është kaq e rëndësishme në Islam krahasim me gradat e tjera. Dikush i cili është, mendoj unë dhe Allahu të mësmirin, mendje shkurtër dhe dritë shkurtër, e ka çu dhe e ka kufizuar çështjen e shahidllikut thjesht se çfarë do të ketë ai në xhenet. Po faktikisht përpara se me shku në xhenet, me pikën e parë të gjakut i falen gjitha gjunahet. Nuk përjeton sprovën e varrit. Dhe do të jetë në gradën më të lartë tek Zoti në xhenet, që do të thotë më afër kujt kënaqësisë Allahut, më afër kujt shikimit Allahut xhel xelal. Jo ashtu siç dikush dëshiron të shkatroj imazhin kësaj grade të lartë në Islam, duke kufizuar se ka kaq shtëpia në xhenet, pa ka kaq hyri xheneti etj etj. Ato janë gjëra shumë, asgjë se janë ato gjëra përpara kënaqësisë Allahut, përpara shikimit të fytyrës Allahut xhel xelal, përpara faktit që nuk përjeton sprovën e varrit, që nuk shpëton askush për sprovën e varrit, siç ka thënë Imamit përveç kësaj grade. Për këtë arsye, kur kemi fol pak për tërmetin, kemi thonë që Zoti i Madh nuk bën kur keq. Ata që kanë nikë prej besimtarëve janë shahid në xhenet. Ata që janë gjallë për besimtarëve dhe janë të plagosur edhe të smur për shkak të kësaj që ndodhi, vetëm se ju pastrohen gjunahet dhe ngrihen gradët. Të tjerët familjarët për shkak të vuajtjes ju pastrohen gjunahet dhe ngrihen gradët. Ne të tjerët që s'kemi qenë ndoshta të sprovuar as drejt për drejt, as në familjarët tonë, jemi të sprovuar se sa mund të bëjmë dhe si mund të gjendemi pranë këtyre njerëzve brenda mundësive që Allahu xhel xelaluhu na ka dhënë. Kështu që ajo që ka thënë pejgamberi sa në duan e tij është washarru laysa ilay. Zoti nuk bën kur keq. Ti o Allah nuk bën keq kur. Pavarësisht se mund të jetë fatkeqësi, pavarësisht se mund të jetë problematik, pavarësisht Zoti nuk bën keq kur. Tha si ka mundësi ta që Zoti i lën luftrat e njerëzit po vdesin për ju, Zoti nuk bën keq kur. Ai që vdes për këto shkaqe dhe arsye tek Allahu shkruhet shahid. Ata që jetojnë janë të sprovuar, pastrohen, të lënduarit, tjerët janë të sprovuarit e vërtet. Për çdo lloj situate, për njëri që beson botë tjetër dhe shpërblimin e botës tjetër, ditë japi interpretimin. Dikush që e mbyll qarkun e kuptimit të gjërave me jetën e kësaj bote, po duket sikur njerëz vdesin për kësaj apo për asaj. Faktikisht ka dhe i botë tjetër që na pret mbas kësaj. Për këtë arsye ne në shumë raste nuk i zbulojmë dot urtësitë e Zotit për gjërat që ndodhin, po kjo nuk do të thotë që ato nuk kanë urtësi brenda. Dhe urtësinë e vërtet të gjërave e din vetëm krijuesi i tyre Allahu subhanahu wa taala. Atëherë le të kthehemi edhe një herë tek hadithi ynë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men sa'ala Allah ash-shahadata bis-sidq, balaghahu Allahu manzilata ash-shuhada'i walau mata ala firashihi. Men sa'ala Allah sadiqan min qalbihi sadiqan, balaghahu Allahu manzilata ash-shuhada'i walau mata ala firashihi." Ai një që për Zotin të kërkon sinqerisht, pra është i sinqert me Zotin e gjithësisë, Allahu do të jap këtë grad sipas niyetit të tij. Pra njeriu shpërblehet në radhë të parë sipas niyetit të tij, pastaj sipas veprës së tij. Për këtë arsye në hadithin e njohur, hadithi i parë ndoshta që kemi marrë në këtë si më thon kolazh hadithe që kemi trajtuar, hadithet e zemrës, ka qenë hadithi që thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin ila qulubikum wa a'malikum."
Allahu nuk sheh fizionomin tuaj, paraqitjen tuaj, Allahu sheh zemrat dhe veprat tuaja. Zemrat dhe veprat tuaja. Ore njeriu mund të ketë dëshirë për mirë, po s'ka mundësi të bëj. Zoti nuk ja humb dëshirën atij njeriu. Mirë po është edhe kundërta, dikush ka dëshirë me bë keq, po si mundsohet? Allahu xhallahu nuk ka shkruar gjuna dëshirën që pati për të bërë keq. Ama nëse ai njeri e ka dëshirën, e ka vullnetin dhe thjesht po pret rastin, Zoti ja shkruan për gjunof. Për këtë arsye, kur e pyeti biri i Imam Ahmedit, tjatin e tij, Ahmed ibn Hanbelin, tha: "O babi, sa më jep një këshill që ta marr si këshill për gjithë jetën time." Tha o birin: "Bëj njetin për mirë në çdo lloj gjendje dhe lloj situate. Se kush e ka njetin për mirë, Zoti do t'ia japi shpërblimin. Edhe nëse nuk arrin ta bëjë atë vepër, atë punë, Allahu, Zoti i gjithësisë, do t'i japi shpërblimin." Sektori i grave lart. Ata kalamajt janë lart? Apo këtu anësh? Lart. Ky hadith tregon se një nga kapitujt më të rëndësishëm të tregtisë me Allahun është tregtia me nijet. Njeriu shpërblehet për 3 gjëra. Njeriu shpërblehet për atë që bën, kur bën vepra të mira etj. Njeriu shpërblehet kur i jepet mundësia për të bërë haram dhe të rrihet prej haramit. E tërheq vetvetja dhe dëshira dhe epshi dhe kënaqësia dhe shoqënia për të bërë haram dhe nuk e bën haramin. I jepet mundësia të preki haramin dhe të rrihet. 2. Dhe e treta, njeriu shpërblehet për niyetin e tij. 3 janë burimet e shpërblimit në Islam. Kur njeriu vepron, kur njeriu të jepet mundësia për ta bërë haramin dhe dëshiron po tërhiqet, dhe e treta, kur njeriu ka niyetin e mirë, kur njeriu ka qëllimin e mirë. Në këtë kuptim vjen hadithi i njohur, hadithi i Abu Kabsha al-Anmari radhiyallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë: "Innama ad-dunya li arba'ati nafarin." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kjo botë është për 4 kategori njerëzish, ose në këtë botë ka 4 kategori njerëzish. Njerëzit nuk dalin nga këto 4 kategori. Rajulun a'tahu Allahu malan wa ilman wa huwa yunfiquhu fi sabilillahi wa yaqdi bihi bil haqqi bayna an-nas. Kategoria e parë, ata njerëz që Zoti ju ka dhënë diturinë dhe pasurinë. Diturinë e shfrytëzojnë në të mirë duke i bërë dobi njerëzve dhe duke gjykuar drejt mes njerëzve. Pasurinë e shpenzojnë duke i bërë mirë njerëzve. O rajulun a'tahu Allahu ilman wa lam yu'tihi malan. Kategoria e dytë, ai që Zoti i ka dhënë dituri, i njeh gjërat, i din gjërat mirë, por nuk ka pasuni. Wa huwa yaqul, dhe ai thot: "Law kana li mithla fulanin la fa'altu mithlahu." Sikur të kisha unë pasuni siç ka filani, do të bësh edhe unë si ai. Ai ndërton xhami, ai ndërton spitale, ai ndërton shtëpi për të varfrit, ai boton libra, ai shtron iftare etj. Thot, po të kisha unë si ai, do të bësh edhe unë si ai. Kategoria e tretë, rajulun a'tahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman fiqhan. Një që Zoti ka dhënë pasuni ose pushtet etj, po Zoti nuk i ka dhënë diturinë dhe kuptimin e fesë.
Dhe ai këtë pasuni dhe këtë mirësi që ka dhënë Zoti e shpenzon për keq. Tha dhe kjo është kategoria më e keqe tek Zoti i gjithësisë. O rejulun, kategoria e 4, dhe dikush që Zoti s'e ka dhënë as të parën, as të dytën, pa i thotë, si kur të kisha unë, do të bësh as i ky. Nëse ky shpenzon pasurinë e tij për imoralitet, ky thotë po të kisha unë do të bësh as ai. Ky e shpenzon për të keqe, për drogë, thotë edhe unë po të kisha do të bësh as ai. Ky e shpenzon për gjunafe, thotë po të kisha do të bësh. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në fund fare, fahum fil ajri wal wizri sawa. Këta të gjithë janë në shpërblim dhe në gjuna njësoj. Pra njëti, qëllimi i njeriut që nga shumë i rëndësishëm. Sinqeriteti i njeriut në atë që kërkon prej Zotit ti që ka shumë i rëndësishëm. Për këtë arsye, asnjëherë mos u ndjek keq pse Zoti nuk ta ka dhënë mundësi me e bëj të mirë siç e bën filani. Me shkon haxh siç shkon filani, me shkon umre siç mos u ndjek keq. Po thuaj Allahu Zotim, ama me sinqeritet, ky është sekreti. O Allahu Zotim, po të kisha dhënë si ai, edhe unë ashtu të bësha. Ai mbarohet Zotit o vëllezër? Mbaron rezerva e Zotit? Mbaron magazina e Zotit? S'mbaron kurrë. E rëndësishme është që ti jesh i sinqert me Allahun, ta kërkosh prej Zotit me sinqeritet. Nëse ti kërkon prej Allahut me sinqeritet, Zoti ka për ta dhënë. Ama edhe e keqja është e njëjta gjë. Nëse ti e kërkon me ngulm dhe thu, po të kisha do të bësha, e njëjta gjë. Po mirë, kemi një hadith i cili thot, inna Allaha kataba al-hasanati was-sayyi'at. Zoti ka shkruar të mira dhe të këqijat. فمن هم بحسنة فعملها فله عشر حسنات. Kush dëshiron ta bëjë një të mirë dhe e bën, e realizon, Zoti do t'i shkruajë atij 10 të mira. Wa man hamma bisayyi'atin fa'amilaha kataba Allahu indahu sayyi'atan wahidatan. Kush dëshiron ta bëjë një të mirë dhe e realizon, Zoti do t'i shkruajë sevapin sa për 10 të mira. Kush dëshiron ta bën një të keqe dhe e bën, Zoti do t'a shkruajë një të mirë. Wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasana. E kush dëshiron ta bëjë një të mirë, por nuk arrin dot ta realizojë, Zoti ja shkruan atij një të mirë, edhe pse s'e bëri të mirën. Hadithi jon. Wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha. Dhe kush dëshiron ta bëjë një të keqe, por nuk e bën faktikisht, nuk i shkruhet atij asgjë. Po mirë, ky hadith i dytë bie ndesh me të parin apo jo? Nuk bie ndesh, sepse fazat se si zhvillohet një punë tek njeriu janë, si më thënë, një mendim, pastaj vjen dëshira për realizim, pastaj vjen qëllimi, pastaj vjen vepra. Hadithi i parë flet për qëllimin, për kur njeriu e ka çuar në qëllim. Për këtë arsye shkruhet. Sa hadithi i dytë flet kur njeriu e ka si mendim, po nuk e realizon. Ky është njëri prej komenteve që kanë bërë dietarët. Komenti i dytë kanë thonë, në rastin e parë, hadithi i parë, personi e ka shpreh, sikur të kisha do të bësh edhe unë. Pra ti njeri ka ngel vetëm kush mundësia për ta realizuar. Kurse në rastin e dytë, personi e ka menduar, e ka dëshiruar, por nuk është se e ka çuar çështjen në situatë dhe në qëllim. Për këtë arsye në një nga transmetimet, çfarë thotë? Kush dëshiron që ta bëjë një të keqe, por nuk e bën prej frikës ndaj Zotit, Allahu xhallal xhelalu ja shkruan sevap dhe shpërblim. Le të vim edhe një herë tek hadithi në cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam orienton besimtarin tek zemra dhe vërtetësia dhe përputhja
me zemrës dhe asaj që kërkon njeriu prej Zotit të gjithësisë. Vëllezër, kjo është shumë e rëndësishme. Di pse është e rëndësishme? Sepse një lutje që e bën njeriu pa qenë i vetëdijshëm për kuptimin e saj, pa qenë i vëmendshëm në atë që po thot, nuk ngrihet tek Zoti i gjithësisë. Ka thënë pejgamberi sa në hadith, inna Allah la yaqbalu du'a ghafilin lahin. Zoti nuk e pranon lutjen atij njeriu që është i hutuar, pra i pavëmendshëm në atë që po kërkon dhe po lutet. Pra kur ta lutësh Zotin për diçka, ti duhet të jesh i vëmendshëm, i vetëdijshëm në atë që po i kërkon të madhit Zot. Pastaj vjen ajo që quhet një nga tre gjërat që ndodh me lutjen e njeriu. Ama nëse njeriu nuk është i vëmendshëm, nuk është i qartë, nuk është koshient në atë që po i kërkon Zotit, atëherë lutja e tij nuk është se ka ndonjë vlerë. Edhe pse ai lutet apo mund të harxojë kohë, apo mund të marrë kohë lutja atij. Për gjërave interesante që vijnë në kuptimin e këtij hadithi, është hadithi i të smurit dhe hadithi i udhëtarit. Cili është hadithi i të smurit dhe i udhëtarit? Idha safara al-abdu, nëse robi im ose njeriu, nëse njeriu udhëton, au merid ose smuret, Allahu xhalla xhelalu do të japi shpërblimin e veprave që ai bënte kur ishte venali ose i shëndetshëm. Pse? Sepse këtë njeri po analon çfarë? Shkaku. Diçka që nuk është në dorën e tij. Udhëtimi s'është në dorën e njeriu, në kuptimin që njeriu do të udhëtojë për arsye nga më të ndryshmet në jetë. Duhet të udhëtojë. Smundja s'është në dorën e tij, që do thotë vjen kur e ka shkruajtur i Madhi Zot. Allahu xhalla xhelalu nuk ja humb njeriu shpërblimin e tij. Tregohet se në hadithin e saktë, shkaku i zbritjes së ajetit o men yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Njëri prej sahabëve del nga Mekka për të emigruar në Medinë. Sa kalon Mekën i vjen agonia e vdekjes. E shtrin dorën e parë thotë kjo është besa ndaj Allahut. E shtrin dorën e dytë thotë kjo është besa për pejgamberin alayhis salam dhe jep shpirt. Në Medinë zbret ajeti, pejgamberi sa ishte në Medinë. O men yuhajir fi sabilillahi. O men yuhajir fi sabilillahi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Ai njeri që emigron për hir të Zotit, edhe e zën vdekja, e ka marrë shpërblimin të plot tek Allahu. E ka marrë shpërblimin të plot tek Allahu xhelle xhelaluhu. Për hadithet ngjashme që flasin rreth kësaj tematike është hadithi i njohur që thotë idha iltaqal muslimani bi sayfayhima فالقاتل والمقتول في النار قالوا يا رسول الله أما القاتل فعلمنا فما بال المقتول. Nëse dy besimtarë takohen me shpatat e tyre në atë kohë, është fol për shpata. Vrasësi dhe i vrari të dy janë në zjarrin e xhehenemit. Thanë sahabët e pejgamberit Zotit, vrasësi e dim që është në zjarr të xhehenemit. Po i vrari që u vra. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam innehu kana harisan ala qatli sahibihi. Edhe ai donte të vriste shokun e tij ose personin që kishte përballë. Për këtë arsye të dy janë në zjarr sepse qëllimi i të dyve ishte i njëjtë. Vdiq ky përpara apo vdiq ky mbrapa, qëllimi ishte i njëjtë. Normalisht që janë dy gjëra që njeriu duhet të ketë parasysh në jetë.
vërtetësia e njetit, edhe njeti e vërtet. Vërtetësia e njetit, pra njeti, kjo është ajo që ne i themi sinqeriteti, vërtetësia e njetit, pra njeti tjetë për Allahun xhallal xhelalu. Vërtetësia e njetit, njeti e vërtet, pra ti t'jesh i qartë se çfarë kërkon për kësaj gjëje. Vërtetësia e njetit, sinqeriteti. Njeti i vërtet, ti t'jesh i qartë në atë që kërkon. Për këtë arsye në hadithin e njohur, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjoja, lejse leke min el ejri illa ma aqilt. Ti nuk do të marrësh shpërblim vetëm sa atë që ti llogarit si shpërblim. Për këtë arsye kanë thënë dietarët, shpërblimi është dy llojesh. Ka shpërblim minimal për një vepër dhe ka shpërblim maksimal. Shpërblimi minimal është për çdo njeri që bën një vepër për hir të Allahut. Dhe ka për të njëjtën vepër shpërblim maksimal, që është kur njeriu në momentin që e bën veprën llogarit edhe shpërblimin që Zoti ka premtuar për këtë vepër. Është ndryshe kur njëri merr abdes dhe vjen dhe fal namaz, do është ndryshe njëri i cili kur merr abdes bën niyetin që të zbatojë sunetin e pejgamberit alayhis salam. Sa herë që fut ujë në gojë dhe në hund i shkon mendja për sunetin e pejgamberit. Sa herë fut ujë në gojë dhe në hund i shkon mendja që të dalin gjunat që ka bërë me gjuhën e tij. Po kështu kur lan shtyrën, po. Pra ky futet në abdes dhe del nga abdesi me 30 niyete. Nëse ky tjetër futet në abdes, me abdes edhe ikën shkon. As nuk mendon as i gjë nga këto. Abdesi është i saktë, për të dy abdesi është i saktë. Shpërblimi nga abdesi, ky ka shumë më të madh shpërblim dhe abdesi i është shumë më i rëndë tek Zoti se sa ky tjetri. Edhe ky ka shpërblim. Po jo si ky tjetri. Është si puna e dy personave që falin namaz. Sa mediton, sa ndjen me një tjetër i cili thjesht fal namaz. Të dy e kanë fal namazin faktikisht. Po sa ka marrë ky shpërblim tek Zoti gjithësisë, sa ka marrë ky tjetër. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e njohur, ka për njerëz që namazi i tyre nuk kalon veshët e tyre. Dhe ka për njerëz që nuk shkuar për namazit vetëm se gjysma, 1/3, 1/4, 1/5, 1/6, 1/7, 1/8, 1/9 etj. Ndërkohë që ka njerëz që kur falin namaz dhe jep selam, del prej namazit të tij dhe njëkohësisht ka dalë nga të gjitha gjunahet e tij. Pse? Sepse ashtu e ka ndier, ashtu siç duhet. Kështu që niyeti duhet të jetë i vërtet, po edhe ne duhet të jemi të vërtet në niyetet tona. Të vërtet në niyetet tona duam vetëm Allahun. Në niyetet të jetë i vërtet, ne kërkojmë dhe të lutemi Zotit xhallal xhelalu për të arritur shpërblimin që Allahu xhallal xhelalu ka përgatitur për këtyre punëve dhe këtyre veprave. Po mirë, pyetje. Nëse dikush nuk ka dituri se çka ka përgatitur Allahu kur njëri bën këtë vepër para atë vepër, a e jep Zoti shpërblimin njeriu në këtë rast apo jo? Ai nuk llogarit gjithë ato gjëra, thjesht ka mësuar si merret abdesi, merr abdes dhe fal namaz. Shpërblet apo jo? Merr shpërblim, s'ka dyshim. Është si puna e njeriu i cili blen 1 kilogram argjend dhe një tjetër që blen 1 kilogram ar. Pesha është e njëjtë. Mirë, po vlera është si dallimi mes qiellit dhe tokës. Namazi është i njëjtë, po dallimi mes namazit dhe namazit është si dallimi mes qiellit dhe tokës. Abdesi është i njëjtë, po pesha që ka ky abdes dhe puna që bën ky abdes, dhe vlera që ka ky abdes dhe efektet që ka ky abdes janë shumë më të mëdha se efektet që mund të ketë një abdes tjetër që fal dikush tjetër apo që bën që merr dikush tjetër. Pra, kur të kërkojmë prej Zotit, të kërkojmë duke qenë të vetëdijshëm në atë që kërkojmë. Duke ia ditur rëndësinë asaj që kërkojmë. Duke shpresuar prej Zotit të arrijmë në të vërtetë atë që kërkojmë. Ta përses dhe këtë të fundës se kjo është
Kur t'ia kërkojmë Zotit, t'ia kërkojmë duke shpresuar dhe duke dëshiruar prej Zotit që ta realizojmë. E se dikush që ta dhe unë po i lutem Zotit, Allah unë bof dietar si Ibn Bazi. E faktikisht, nuk është se ky e donë me të vërtet një gjë të tillë. Po e bëj këtë duan se tha hoxha që se vapet i merr. E del ditë e Kiametit Ibn Bazi, këtu edhe ky shkojnë të dy bashkë në xhenet dorë për dorë. Kur ta kërkosh dhe ti me të vërtet dëshiron ta arrish atë. E si realizohet kjo gjë? Çfarë tregon nijetin e vërtet njeriu? Puna dhe vepra. Si puna ti që tha po të kisha unë si filani do të bësh atë unë, po ky i bën sebebet apo thjesht është diçka e paralizueshme. Po mirë të thotë në njëri, po mirë, po të kisha unë dije si Ibn Bazi do të bësh atë unë si ai. Me shpërblim apo jo? Padyshim që më. A je i sinqert në atë që po kërkon Zotit? Je i sinqert me veten tënde mes teje dhe Zotit? Po. Allahu ka thënë. Po kaq shumë jep Zoti, pyetja fundit për sot. Kaq shumë jep Zoti. Jep. A mbaron gjë tek Zoti i gjithësisë? S'mbaron asgjë, asnjëherë. Sikur Zoti i plotëson të gjitha dëshirat e njerëzve, prap ajo që ju ka dhënë është shumë pak në krahasim me çfarë ka. Për këtë arsye në hadith çfarë thotë? Mbasi të futen banorët e xhenetit në xhenet dhe të futen banorët e xhehenemit në xhehenem. Njëra mbushet, tjetra ngel. Apo jo? Ngel bosh. Se raporti si do të jetë? 1 me sa? 1 me 999. Dhe 1 me 99. 1 me 999 raporti muslimanëve me botën mbar dhe 1 me 99 nga koha e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e mbrapa. Tha, mas të futen në xhenet ngelet vend bosh. Shumë. Çfarë do të ndodhë në Kiametin? Çfarë do të ndodhë? Allahu xhel xelalu të krijojë njerëz ditën e Kiametit dhe të fusin në xhenet. Do të thonë xheneti nuk mbaron kurrë. O Zot, tha, më trego sa do të ketë njeriu i fundit në xhenet. Dhe kur i tregoi Zoti Musait alayhis salam sa do të ketë i fundit në xhenet, sa 50 mbretur nga mbretërit më të fuqishëm të kësaj bote, tha o Zot, tha, po ai që është më lart në xhenet. Tha Zoti i gjithësisë, për ata jam kujdesur vetë. Për ata ka diçka që s'ka mundësi njeriu ta llogarisit dhe t'i bëjë llogarit. Kështu që tek Zoti nuk mbaron kurrë asgjë. A më rëndësishme është ne të edukojmë veten tonë me pas niyetin e mirë, me pas qëllimin e mirë, me pas dëshirën e mirë. Sepse njeriu, duke pas qëllimin e mirë, duke pas dëshirën e mirë, nxitet për të bërë mirë. E nëse njeriu është gjumash, është përtac, i bën gjëra rutin, i zhvillon veprime mekanike, ky nuk ka bërë asnjë shkas për të dalë nga kjo lloj monotonie dhe kjo lloj situate në cilën ai është. Dhe shkon drejt gjumit, drejt dembelizmit, drejt përtacisë. Dhe mjaftohet me sa gjëra dhe thotë, ama një i cili ka qëllim. Ky qëllim në një moment do ta nxjis, do ta ndez, do t'i japi fuqi, do t'i japi forcë, do ta nxjis për të bërë vepër të mirë, do ta nxjis për të bërë një veprim. Për këtë arsye do i kushtohet shumë rëndësi kujt niyetit. Niyeti, pastrimi i niyetit, dëshira e vërtetë për të realizuar gjërat, atëherë Zoti i Madh, edhe nëse nuk e realizon, ta jep Allahu xhel xelalu shpërblimin, se Zotit Allahu xhel xelalu kur nuk i mbaron asgjë. Mirë vëllezër, mjaftohemi me kaq inshallah taala, lutem Zotin xhel xelalu që të na falë dhe të na mëshirojë.